Diri në një qeshor, pacientet e shtruar, por edhe ata që shkojnë në urgjens, nuk do të mund të kryin analizat në qëndrën spitalore universitare në Tereza në Tiran, pas të kanë baruar fondi për laboratorin. Blokimi i bërjes analizave për gjatë së dy ditve mund të përbëj rezik për jetën e qytetarve të sëmur. Por kështë shërbim spitalor ka qënë në kolaps që një javë më parë, kur drejtoria e qësë u ka dërguar mesaj mjekve që të reduktojnë analizat pasi fondi ishte drejt fundit. Ju njoftoj se e bugjeti laboratorit për muajnë maj është ezauruar në masë 91%. Në këto kushte, do vjojnë vetë me rastet urgjente duke filluar i qësot deri në datë një qërëshor. Por situata bëjt alarmante këtë të hënë pasi mjekve, u dërgojt një tjetër mesaj, ku komunikohet se bugjeti koncensionarit është ezauruar totalisht, duke urderuar ndër prerin e analizave, përveç rasteve urgjente me kod të kuqë. Po ashtu në mesaj, nëziret në pa, Edhe një tjetër skandal, që mjekët që kërkojnë me insistim që të kryen analizat e pacientve në gjëndje të rënd, kanë bezdisur koncensionarin, e për këtë kërkojt nga shefat e pavioneve, që tu të rhiqet vëmëndje këture mjekve. E madje mjekët specializant, undalojt reptësish që të kërkojnë të kryen analiza. Për shëndetje të gjithve, ju njëftoj së është e zauruar 100% e bugjetit të laboratorit Si rjedhoj, diri të martën mund të mbulohen vetëm 5% e volumit të urgencave. Ju lutem njëfton stafet mjekësore dhe specializantët që diri në datë një qërëshor do të referohen vetëm urgencat me kod të kuqë. Ju lutem siguroni që i gjithë stafi të marrë njëftimin sepse gjatë gjithë fundjavës kanë vijua rutinën dhe disa nga specializantët kanë bërë debat me koncesionarin, dërko specializantët nuk duhet të referojnë fare as një test i lutem vë mëndjen tuaj. Edhe para dy muajsh që së uto u përfshin nga skandali i pasim fondi për laboratorët dhe pacientët u lanë pa analiza. Laboratorët u dhanë me koncension nga qeveria me një vlerë prej më shumë se 13 miliard lekësh ose 104 milion euro për 10 vite të ardhshme. Këllëshë konstatoj shkelit të rënda në procedurën e dhënjës e koncensionit PPP dhe në janar të këtiviti i kalzoj penalisht dhjetra zyrtar të Ogerta Manastirliut. Koncesioni u firmos në 24 pril 2019 mes Ministrisë të Shëndecis dhe konsorciumit të kompanive Labo Farm, me 21%, Exalp France me 25% dhe AB Laboratory Solution BV, një kompanie registruar në Holland, me 33% pjese konsorciumit.